Përshëndetje gjithve, unë jam Valton Marku, prej kinemas Jusuf Garvala, respektivisht Aniborit, mirë se takohemi edhe me një seri të diskutimeve, po kësaj radhe seria diskutimeve quhet Kinokultur, ku tentohet pak a shumë me i pushtu rëndësi problematikave në film, po jo vetëm problematikave po edhe zgjidhjeve. Sot jemi me Gani Mehmetajn, Gani faleminderit shumë që keni pranu, po ashtu edhe me Arben Zharkun, njëjtë Arben, faleminderit që keni pranu me qenë sot në këtë diskutim. Qysh edhe e dim, planet fillestare ka qenë me qenë ju këtu, po situata me pandemin në ka pru, kështu në ka do pak ma fleksibilis kër vjen puna të gjenshmëria në realizimin e këtë në serive. Për ndryshe, këtë diskutim shtetet për këtë institutit, respektivisht ambasatës Gjermane. Për ndryshe, diskutimi sotë me ka emrin nëse titullin filmin në historinë e rrethët vjetër të Kosovës, e kështu duke që i kemi dy profilet më të thirura që munden me folë për këtë temë. Për ndryshe, tri shtyllat e bashkëbisedimit mes Ganiut dhe Arbenit janë historia e filmit ose kinematografisë në Kosovë, zhvillimi historik, po edhe problematikat sot qofshin ato me Covid, ose qka do tjetër që mundet me qenë. Ky lloj diskutimi është bashkëbisedim ma shumë mes Ganiut dhe Arbenit. Unë po ja ulo hapsinë njëve, nuk po flas ma shumë. Ty ju falendrua edhe njëherë. Po besoj që mundri mja njës bashkëbisedim. Okej, faleminderit shumë, Valton. Janë isa kështu me fillimisht tonë, e mora fjallën. Faleminderit për këtë ftesë, për me bisedu për kinematografinë, dhe jo vetëm për me Zoomit, po edhe shumë herë me Ganiun, një kolegë shumë që kemi punu bashkë edhe që i kemi pas zyre shumë afer edhe kemi pas bashkëpizitimet të ndryshme për fushën e kinematografisë. Sidomos jam interesu shumë për kohën e kalume edhe se si kanë funksionu krijimtaria kinematografike në Kosovë dhe në vendet e rajonit. Vendet e rajonit normal që i kemi prap partner, ashtu si që kanë qenë edhe më herët, sepse filmi tash edhe në Evropë është gati e pa mundshme më bo si vetë, pa poshtë bashkëpëdhus, pa bashkëpëdhu me vendet ndryshme, e jo vetëm për faktin financiar, të më thonë për investime financiare nga vetët ndryshme, mirë po këto bashkëpëdhime më ndikë posilin edhe shumë gjana treja, po mësojnë njën i tjetrin, edhe po kryojnë produkte për nështëta, kështu të thamë, për një treg më të gjërë të shikutve. Unë kisha pas qef me folë nështëta qysh ka fillu, do më thonë, Kosova filmi nështëta, ose kishëm pas që me një dhe njëherë pak a shumë për qysh ja ka një skrejt, dhe më thonë qysh ka arte ideja për me themelu Kosova filmin edhe qysh kanë qenë bashkëpunimet mes vendeve të rajonit, se atëherë kanë qenë kuadrët Jugoslavis, mirë po prapë se prapë Kosova gati nuk ka prodhu vetë, ka prodhu në bashkëpunim me Serbinë, Kroacin edhe vendet tjera ndoshta. Mirë, po kisha pas qef me një pak për qatë kohë fillet e kinematografisë së Kosovës. Faleminderit Arben, mirë do të prasesh një historik të shkurtër të Kosova filmit në Kosovë. Para disa javësh e botuam librin katalogu e filmave artistik dhe dokumentar, ku përfshihen gjithë filmat e Kosova filmin, me qenë se Kosova filmi ka qenë vetëm një shtëpi për prodhimin e filme në Kosovë,
edhe e rifreskova njëherë kujtese për gjitha ta filma që e bërë që nga viti 1968, kur logaritët që është filmi i parë artistik i Kosova filmit Uka i Bjezgëve të Nemëna, është një film interesant, ka përklarë, për ka dhe teme dramë, është një bashkëprodhim i Kosova filmit me shtëpit filmike të ishë Jugoslavisë, kryesisht të Beograd dhe Zagrebit, dhe është një film që realisht dhej me sëtë është filmi më i shikuar gjitha kohërave në Jugoslavi, fjallën për Evropë dhe botë, po me gjatë e Kosova filmi nuk ka pasë në do një logari nga tja shikoshmëri, sepse në atë kohë ka qenë e rregulluar me ligj që pasaj të drejtët i kalojnë një Jugoslavia filmit, dhe ka sot nuk e di ku shikoj ato të drejta, po është një film interesant dhe shumë i shikueshëm, edhe që i mbledh për herë të parë një pjesë të aktorëve të Kosovës, një pjesë të aktorëve të Serbisë, ka qenë Ljubar Tadić që e luan rolin kryesor Ukën, po është edhe Faruk Begolli gjatë qore gjithë ata aktorë të vëllai që kanë qenë asaj kohe, po janë pastaj edhe disa filma të tjerë që vazhdojnë me bashkëprodhim. Domethënë janë filma që janë punuar nga Kosova Filmi, me Centra Filmi e Beogradit, Maqedonisë, Malitzi edhe të Kroacisë. Me Slovenin kemë pas më pak bashkëpunim ose bashkëprodhim, sepse ata kryesisht kanë pas prodhime të pavarura, po megjithatë me kohë, me konsolidimin e Kosova Filmit, ka filluar prodhimi kryesisht i pavarur. Domethënë është filmi i parë i pavarë llogaritët Era dhe Lisi i Besim Sahaxhiut, ku pjesa më e madhe e aktorëve dhe kinematografisë për filmet të ndryshme është nga Kosova, domethënë janë shqiptarë kryesisht, por ka komedi të tjera, por megjithatë është një produksion i pavarë. Pastaj vazhdojnë me Kur Pranvera Vënohet e një seri filma të tjerë derisa domethënë derisa mbyllet Kosova filmi. Po edhe pas luftës, pastaj ka filluar prap bashkëprodhimi, e kemi filmin Kukumi që është bashkëprodhim mes të Kosova filmit ose Kosovës dhe Kroacisë, do më thënë gjatë gjithë kësaj kohë, më pak ose më shumë, ne kemi pas bashkëprodhime, ose kemi marrë aktera pa profilit të ndryshme nga ishë Jugoslavia, pas luftës kemi marrë edhe nga Shqipëria, po është një, do të një tërsi e disa filme, sepse gjithë film në Kosovë, filma dokumentar artistik apo të animuar janë të lidhë me Kosova filmi. Pas filma artistik që janë të njohur, që janë shfaqur shpesh, ne kemi pas disa filma më të njohur ose më pak të njohur, ndër ata që ka bërë zë ose ka pas popularitet të madh është filmi 117 i Besim Sahaxhiut, një film ikon e kohës, që edhe sot shikohet me ëndje, edhe janë disa filma të animuar që fatkesisht nuk janë shfaqur shumë në televizion, edhe pse do duhet të shfaqen, më sesë filmi animuar kryesisht është dedikuar për televizion, por janë edhe disa filma dokumentar të cilët prap kanë një fatkesi që nuk janë shfaqur shpesh dhe dalin në televizion, sikurse janë shfaqur për shkak të filmet artistik të metrazhit të gjatë, më janë shfaqur në Kosovë, në Maqedoni, në Jugosllavi, në kinema, po janë shfaqur edhe në Shqipëri pas luftës. Dhe unë po proces një vërzion të shkurt ose një historik të shkurt të Kosova filmit që ka se shtylla kryesor produksionet shqiptare të Kosovës dhe ka pas një seri aktore, do të një lart aktore të mirë, të cilët ka bërë emër edhe filmi i Kosovës sepse është shfaqur në shumë festivale ndërkombëtare, ka marrë edhe më njohje ndërkombëtare, dhe është një gjë interesante sepse pas luftës mbi këtë trashëgimi, pastaj ka vazhduar produksioni tjetër i Brezit të ri ose Brezit të mesëm që kanë pas një përvojë ose kanë kriju përvojë nga profesorët të tyre që kanë qenë kryesisht regjisorë që kanë mësuar në akademi. Tash po kthena si gazetar, kështu se në fakt po më interesojnë edhe mua më ndëgju prapë dhe më ndëgju ndoshta ose më ndëgju për herë të parë. Tash synimi kryesor i krijuesve në Kosovë është janë festivalet ndërkombëtare. Ndërsa tregu vendor është shumë i vogël. Në fakt është Kosova, pak Shqipëria ose hiç nuk kanë treg, domethënë filmat e Kosovës përveç Kosovës. Fatmirësisht u rrit shikueshmëria për filmat vendorë dhe po thënë rekorde filmat vendorë, mirë po në atë kohë filmat e Kosovës, e përmende Era dhe Lisi, a ka pas distribucion në ishë Jugoslavi, ose kësha pas qëtë me folë për dy tema, dhe me thonë për cili ka qenë synimi i kryuzve në atë ko, a kanë qenë festivalet ndërkombëtare, apo distribucionin në për Jugoslavi e në vene tjera, apo si ka funksionu, dhe me thonë, si,
Së dhe opon qëllimi kryesor. Ta shë kemi festivalet ndërkombëtare, çdo krijues në Kosovë synon me qenë festival të kategorisë A, edhe ajo është synimi kryesor. Atëherë, çysh ka funksionu? Rjeti kinema ka qenë shumë e zhvilluar se sa që është sot. Në Kosovë ka qenë 33 kinema aktive, të rregullta, ka pas edhe kinema lëvizje për katunde të ndryshme. Pastaj ka qenë disa festivale të Jugosllavisë, ka qenë festivali i Pulës ku është prezantuar për shembull çdo premier film, janë prezantuar të gjithë filmat tonë, që se kam qenë të gjitha filma. Pastaj ka qenë festivali i Beogradit, ka qenë festivali i Nishit, do 3-4 festivale i Jugosllavisë ku është bërë prezantimi i mirë edhe i filmit të Kosovës. Po është interesant se në atë kohë në distribucion, do më thëmë në përkine ma e shfaqë gjithë filmat tonë, do më filmat të Kosovës, në e shfaqë në Ljubljana, në Zagreb, në Sarajevo, Beograd, Nishë, gjitha këto kinema, po është edhe ma interesant se shikëshmëria filmat të Kosovës, në Kosovë ka qenë, i ka fjo gjithë rekord, do më thëmë, 3-4 filmat tonë i kanë pas në bitë 80,000 shiku si pas statistika të asekohë vetëm në Prishtinë, do më thëmë, muaj të tërë shfaqër, premiera cili do fil prejeres dhe listë të këndej dhe ka pas interesim të jashtë zakonshëm, po ka pas interesim edhe në përshamë në Shkup ose në vendet ku ka pas shqiptar, po është të qëdishmë ka pas interesim edhe në Zagreb e Beograd, do më thëmë ka qenë një rjetë i kene marë, një ahtë i zhjiduar, i konsoliduar, i lënë shpesh e marë shambull, dhe atë kohë ka qenë top gun një film spektakl, film amerikan, ma shumë ka pas shikus, filmi Njërë për dhe proka, ose filmet e tjera se sa Top Gun, do më të që ka qenë filmi po ashtë që ka thirë rekordet në Kosovë, sepse interesimi i shqiptarët Kosovës, po dhe të tjera ka qenë një malë. Po, është interesant se edhe një shije ka qenë tjetër, të e kje dhe provën e orkesës i Felinit, tri java shfaqe në kinemat e Prishtinës, që sot nuk më mërmeni që të shfaqe i fare në kinema, po atëherë ka qenë një shikus i kultivuar, që ka pas për Unë dërpret, të shka unë së pëndë gjaj? Me shumë gjasë rjeti. Me shumë gjasë rjeti. Në ku e shfaqër filmi yn? Alo? Po, pëndë gjojme, po, po. Në Damask, në disa festivalet tja ndërkomtar, kanë marrë edhe shmime, kanë marrë shmime edhe filmat të shkurt ose dokumentar, do më thonë, ka qenë i prezentim Prap. Si që duket, gani u prap ka probleme me rjetë. Po shkoj të të këqyri që ka pëndohë. Po, po merak. Po merak. Pas disa problemeve teknike, këtë jemi prap me gani unë dhe Arbenin. Gani, Arben? Po. Ishe të fojtë për disa suksese të filmave vendorë ma shumë se sa të aty në ndërkombëtare. Po, gani është të folë për qëtë pjesën e sukseseve në kohën e ishë Jugoslavis, do më thonë, sukseset që i kam pas filmat vendorë në Kosovë, do më thonë, i përmendi që i kanë qenë dikura 33 kinema, përfshi atyre kinemave lëvizëve që i kanë utu në përfshatrat të ndryshme, edhe për shikueshmërinë e madhe që i kam pas filmat dhe më thonë, në Kosovë. Tash, po e kam përshtypjen që është të rikëthy shikushmëria. Ka qeni një shkëputje madhe prej viteve 90-a, dhe më thonë, ka ndodhë Kësha pas e paka shumë në atë ko që ka ka ndodhë vitet në dhejta me Kosova filmin edhe me kinematografin, që ajo shkëputja, si paka shumë që atë ko kësha pas e me ditë që shka ndodhë, që ajo shkëputje. Êshtë të vërtet, pas taj vitet 89-90 u vunë masët e dhunshme në Kosova film, erë një drejtar sërbë, i shtaluan nga Beogradi, i përjashtoi pjesën më të madhe ose kreative të Kosova filmit, drejtorin, regjisorët edhe stafin tjetër,
Kështu që ai do të pushoj prodhimi I filma artistik dhe dokumentar, edhe pushoj gati çdo gjë në film. Po edhe kinemat, edhe pse funksiononin, ishte një lloj dëbimi I shikuesve sepse masat që u vunë në Kosovë u reflektuan edhe në shikueshmëri, domethënë kinemat nuk vizitoheshin si më parë, edhe ishte një shkëputje jo vetëm nga filmat vendas, domethënë po nga filmat e Kosova filmet si vetëm I prodhues, po edhe nga filmat ndërkombëtar sepse gjithnjë më pak filma silleshin në Kosovë, domethënë diku ishte filmi amerikan Bizotrus, edhe më shikuari, vini gjithnjë më pak filma, po edhe ata filma pastaj fillojnë një lloj rezistence sepse ishte një dhunë e madhe, ishte një presion I madh, kështu që njerëzit më pak shkojnë në kinema, më shumë shihnin videokaseta të ndryshme ose televizione, filloi edhe një produksion, po nuk ishte produksioni filmit artistik, ishte produksioni videokasetave që në masë madhe e prishishin në shikuesve. Domethënë shikuesi ynë u shkëput nga filmi artistik, dokumentar dhe metraj shkutur, dhe u inkuadruar një lej produksion I kaseta shpa ndo një kriter, kryesisht ishin kaseta komerciale, pa ndo një vlerë, edhe ishte një periud bidhët veqara që u hakmar shumë në film, sepse pastaj pas lirimit ishte vështit t'i ktheja ata shikus, qoftë në kinema, qoftë t'i bëje për vete për filmet artistik që dhe t'i prodhonim, edhe pse Filmin e parë që kemi prodhuar në Kosova film ka pas shikueshmëri, domethënë diku nëse zgabaj ka qenë 3 javë e shfaqur në kinema, domethënë një shikueshmëri e madhe, ka pas një raport të mirë edhe në kinema të tjera të Kosovës ku kishte mundësi, po nga 33 kinema ne mund të shfaqim vetëm 3 kinema. Domethënë ishte kinemaja e Prishtinës ABC, ishte kinemaja e Dardanës edhe e Pejës, nuk ishte kinema patkesisht nuk edhe këto nuk I kishin kusht e mira, po prap mund të shfaqeshin filmat. E për dallim që përpara ishin kushte shumë më të mira, pastaj edhe televizioni, domethënë një kohë qatë kishte rezerva ndaj filmi artistik, përgjithsisht Kosova filmi sepse më shumë erëshë me politikë, pastaj edhe ajo ngurrimi që ishte mësuar të merrnin filmat pa pagesë, edhe ishte domethënë dikur filloi rikthimi I shikueshmërisë, për dallim se në Shqipëri për shkak të filmat vendas televizionit, çdo televizioni shfaq, tu të ndjej një kohë gjatë nuk I shfaqni, pastaj nisën të rishfaqen sikur se në Shqipëri. Po nuk është ajo shikueshmëria, është vërtet si multipleksi e ka rikthyer shikueshmërinë. Edhe filma ndërkombëtar që është shumë mirë, po edhe filma e vendas do t'i ka dhënë një sham të ri edhe brezi I ri tash I shef filma të vendas që mbien shumë mirë, që kam qenë disa herë në ato premiera, kam qenë edhe më vonë të shoh kur shoqet timi që nuk është premier, do të kishte interesim të madh, edhe kishte simpati ndaj filmit vendas, u shpresoj që do të rikthehet kjo simpati, pavarësisht se si vetë ishte pandemia edhe goditje shumë filmin, sepse filmi është tipi spektaklit ku don qindra shikues jo sallën e zbrazit, ndërka këto rrethana salla është e zbrazit ose gjysmë e zbrazit ose shumë herë e ndaluar se shoqen filma, po unë përshpesej që pas kalimit kësaj pandemie, filmi do të rikthehet në Kosovë, edhe do të rikthehet edhe në festivalin ndërkombëtar, sepse ka shenjat të mira të kinezëve të rinj që kanë çka t'i thonë edhe opinionit të brendshëm, po edhe opinionit ndërkombëtar. Kur e përmendët 33 salla të kinemave, ne sa po së fundmi ishim duke bërë edhe një raport në bigjendjen e kinematografisë në përgjithësi në Kosovë, edhe tash për fatë të mirë janë rrëth 25 salat kinemave në Kosovë, janë 3 komplekset kinemave, 2 në Prizren dhe 1 në Prishtinë, pastaj edhe disa kinema që janë publike apo private, pra ka rritje të salave të kinemas, ka një rritje shumë madhe, mirë po ka dhe rritje shikueshmërisë, dhe në 2019 kanë qenë afër 0.5 milion bileta të shituna në Kosovë, edhe kjo është një numër jashtëzakonisht impresionus edhe për vendet e rajonit, sepse vazhdimisht me vendet e rajonit dërgojmë raporte, festivalit I Sarajevës e tjere tjere, që bëjnë me një farë mënyre e pasqyrojnë gjendjen e kinematografisë në përgjithësi në gjithë vendet e rajonit, dhe Kosova ka shënuar një progres
t'jash zakonqëm, po progresin e ka shënua dhe me filma. Ta shka jash zakonisht filma të mirë, me krijus shumë të mirë, të cilët e kanë dëshmu vetën, sidomos në festivalet ndërkombëtare, dhe kanë sjellë shumë suksese mirë, po kjo ka ndikuar shumë mirë edhe në shikueshmërinë, në rritjen e shikueshmërisë së filmit vendor tonë në Kosovë. Filmi Zrana është filmi më i shikuar, pavarësisht që është një dramë me elemente të horrorit, ka jashtëzakonisht është për befasi, sepse të më drejten nuk kemi besu që do të ketë shikueshmëri kaq të madhe, mirë po mendoj që mënyra qysh është rrëfy prej një tregimi personal, prej bazuar në ngjarje të vërtetë, është me mjeshtri shumë të madhe nga ana e regjisorës, është sjell një vepër e cila edhe tash ka dy vite, një vit që është bërë premiera, vazhdimisht po sjell çmime ndërkombëtare dhe po vlerësohet për punën e mjeshtrit të regjisë, domethënë e regjisorës dhe të aktorëve, të cilët kanë bënë punë të mrekullueshme. Tash që kjo shkputja, që ndoshta ju dasht Kosovës rreth 20 vite, për me ju rikësy kinemas në mas të madhe, e mira tjetër është që shikueshmëria e filmit është e rritur në mas të madhe edhe në televizion. Kur po flasë në televizion, po mendoj në platformat që janë online, si Netflix, Girafa, etjere tjerë, ku ka një numër jashtëzakonisht të madh të shikimeve që janë bërë filma vendor në kuadër të bashkëpunimit që kemi me ta. Pra, jam tash shumë optimist edhe po gëzohem që po ju kthehemi në një farë mënyrë normalitetit, se kjo ishte dashur të qenë vetëm temë e thjesht temë normale, jo me kalu në përgatit 30 vite edhe për me u kthy normalitetit, mirë po me të vërtet pasojat e shtypjes në kohën e Jugoslavisë ndaj shqiptarëve kanë diku jashtëzakonisht shumë edhe në fushën e kulturës, edhe nështëta kemi mendu që domi është pak ma i vogël, mirë po tani kur kthehemi edhe shohëm 30 vite mbrapa e kuptojmë që është jashtëzakonisht kohë e gjatë për me ju kthy normalitetit edhe sukseseve të cilat i ka pas kinematografia në atë kohë. Çka është ndryshe, Gani? Jo, është e vërtet që është një fakt inkurajues, dhe më thonë edhe numri i filmeve është gjithnjë më i madhë, pavarësisht që ne gjithrejmë pak naqër, si kur të kishte më shumë jetë, si kur të kishte më shumë mundësi, si kur të kishim një shkallësi që bëjmë më shumë bashkëprodhime, sepse filmi nuk mund të bëhet nga një shtetë, që dhe mësë këto spektaklet historike ose spektaklet e luftës, që kërkojnë edhe më shumë jetë, pirotehnikë, po dhe asi regjisoriale, do të duhet bëshin në bashkëpunim me disa shtete, po e është form e kufizuar, sepse mundësit tona, ose interesimi i rajonit është jo aq i duhur, sikur se që donim ne, po dhe i bashkimit e evropian, sepse më pak kemi fonde nga ato që i vinë Kosovë, në Shqipëri një kohë i kanë shfrytzuar mjaft Kosovë më pak, po shpresoj që në të ardhmen do të shfrytzojnë më shumë, ose ata do të kenë interesim më shumë që të investojnë në filmin tonë, sepse edhe kemi tema të mira, edhe kemi aktor e regjisor të mirë, po mund të themi gjëra të cilat të tjerët nuk i kanë. Dhe më thonë, ne dimë se në Evropë pjesa më madhe e tema janë shfrytzuar ose ripërsëritur, ndërkësë ne kemi gjëra atraktive, originale që mund të themi në formën filmike dhe mund të gjejmë kërshërinë e shikuesit evropian dhe botëror. Domethënë, është një çështje që duhet përpiqemi ta bëjmë dhe duhet i themi gjërat ne edhe për luftën. Kemi pak filma, do të i kemi ashtu si i kemi, kemi vërtetë tona pse na ashtu nuk janë ndryshe. Po për luftën nuk është bërë një film i cili do të tërëndisë opinionin evropian me
originalitetin me vlerën artistike, po dhe me vërtetësinë dokumentare. Është çështje që duhet ta bëjmë sepse kemi filma fragmentar për luftën vitit 1989, po edhe pas luftës këtë fazën e tranzicionit kemi pak filma, do më thonë sepse edhe ka pak mjetë, edhe dhe duhet që të përpishim të shfridzojmë mundësqim e thithës e fondeve të huja, njështë të bëjmë filma ashtu si të dënim ne, edhe ashtu si duhet të prezentojmë të vërtetën tonë, ose dramën në përtësin kemi kaluar në 20-30 vjetëshin e fundit, dhe që mund tjetë shumë interesantër për opinion e Evropian. Unë komendu që mas sukseseve, së të mas sukseseve të cilët të ishin ma të zëshme, për shamën filmi Shaki, cili shkoj u nominu për Oscar, edhe ishte një vëmendje botnore ndaj Kosovës, edhe gjithë shqiptarëve, kudo, të më thëmë ishte një eufori, jashtëzakonisht e madhe, edhe kom shpresu që mas asaj, njerëzit që udhëheqin me shtetin, kom në i qeveria, kam e kriju një politik të interesit kombëtar mbi shtetin ndaj filmit, siç është për shembull siç ishte dash, nuk e di sa është mirë, po ndaj Judas për shembull. Edhe kur je i suksesshëm në diçka, nuk ke nevojë me zbulu, mirë po shkon edhe e mbështet atë fush. Tash është e vërtetë atë që e thatë se buxhetet ose buxheti që ka Kosova për kinematografi është jashtëzakonisht i vogël. Është jashtëzakonisht i vogël edhe nuk po rritet. Dhe më thonë, nuk po ndryshon për desa, po ka çdo ditë më shumë, po dalin krijues të ri, nuk po ndryshon buxhetet. Dhe më thonë, për shembull, mi krahasu vendet e rajonit, dhe më thonë, ne jemi Qesharak, sa i përket buxhetit që e shpenzojnë për mbështetje të veprave kinematografike. Po fatmirësisht, kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë me vendet e rajonit, kur po flasë rajonit, po mendoj ma shumë Maqedoni, Shqipëri, së fund me dhe me Malin e Zi kemi bashkëpunime shumë të mira, dhe më thëmë kemi jemi hapë në bashkëpëdhime. Vendet tjera me Serbi, jo, dhe më thëmë ajo është edhe për çështje politike, po nuk sho ndonjë hapje ose shumë ndonjë interes të vendeve tjera, që është Bosnia, Kroacia, Slovenia, nuk e shohin Kosovën si partner, aq qysh e shohë për shembull Gjermania, Franca, Zvicra e tjerë, të cilët vazhdimisht kanë mbështetur projektet kinematografike të Kosovës. Domethënë, bashkëpunimet kryesore të Kosovës janë momentalisht në vendet që i theka Maqedonia, Shqipëria, Mali i Zi, pastaj shkon Zvicra, Gjermania, Franca e të tjerë. Domethënë, Kosova u dashtë me i kalu shumë vende që në kushte normale ishtë dashtë me bashkëpunu më shumë, pambashtisht dëshirës tonës të hapjes tonë, për shembull me Kroacin kemi mbështet projektet Kroacis, ndërsa Kroacia nuk është që ka shprej ndo një interesim për projektet e Kosovës. Kjo pak është ndoshta politike tyne, mirë po unë e shoh që vendet e rajonit çdo herë duhet të hapen më shumë ose të kenë më shumë mundësi bashkëpunimit, sepse edhe rrëfimet na lidhin më shumë. Edhe pse jo, edhe ndoshta në të ardhmen kur çështjet politike do të relaksohen me Serbinë, mund të ketë bashkëpunim edhe me Serbinë, dhe ajo nuk është diçka që mundet me u mohu, mirë po pak ka qene befasi për disa vendeve me cilët më shumë kemi pritë që kanë me ndodhë bashkëpunimet, po fatmirësisht filmat e Kosovës janë shumë të kërkum, dhe më thëmë edhe janë shumë të përkrahun, janë shumë të kërkum nga festivalet, edhe kjo suksesi tyre ka bo që shumë fonde evropianet në njohin më përsa formi edhe të shprehin ga dishmëri të mbështesin. Për shembull, televizioni shtetënor zviceran financon një film të Kosovës. Televizioni publik i Kosovës nuk shpreh asnjëherë interesim me mbështet
një film të Kosovës. Dhe më thënë, televizioni publik në Kosovë është shkëput, kur nështa para viteve të nadhejtave ka qenë pjesë integrale e gjithdo prodhimi kinematografik. Edhe ashtu është në vendet tjera. Dhe më thënë, gjitha vendet tjera, për shembull në Gjermani, nuk mund është me morë fonde publike nëse se ki letrën e distributorit, nëse s'ka më të shfaq filmin në ndonjë televizion, nëse se ki ndonjë letër që televizioni ka shpreh interesim për atë film, edhe që planifikon me shfaq. Domthonë, fondet e filmit, kinematografia është shumë e lidhën me televizionin, ndërsa tek ne, fatkeqësisht, nuk ka mund, pavarësisht tendencave dhe nënshkrimeve, të memorandumeve, të mirëkuptimeve të ndryshme, televizioni ka nejtë shumë largë, ndërsa në kohën e pandemis ka qenë shumë interesant, se në kohën e pandemis televizionet me njëherë shfaqen një interesim të madhë ndaj filmave vendor, ku me shumicën e të cilave kemi pas bashkëpunim, edhe fillun edhe me pagu, që është shumë në rëndësi që fillun me bë pagesa, nështë asimbolike mirë, po të rëndësishme për me mbajt edhe me zhvillu edhe më shumë kinematografinë edhe industrinë e filmit kështu në përgjithësi. Tash kishim pas qef po mënej me dit di që edhe mu më pysin shumë njerëz se si me pas akses për filmat që mbështeten prej shtetit, edhe ne jemi mundu vazhdimisht me televizione, kemi kriju javat në ndryshme, edhe ju kemi dhënë akses përveç shfaqeve në kinema, në televizion, mirë po një pjesë e tyre janë edhe në Gjirafa video, ku munden me i pa ata filma. Unë kom pa filmat e Kosova filmit në për televizione, po si është tash, po mënej, a besën që në darmën kishte mujt me u kriju një platform ku një platform digitalin ndoshta, ku kishin mujt me u pa këta filma, si ata të Kosova filmit, po tash të mbështetun nga qendra kinematografike e Kosovës. Televizion dhe pas luftës nuk ka shprej ndë një interesim të ndihmojnë prodhimin e filmit, është e vërtet në kem pas një bashkëprodhim me televizion për filmin Kukumi, do më një ndihmë teknike, edhe në disa njerëz ne kanë dhënë nga televizioni, po jo më shumë, edhe ne kemi marrë obligim për atë kompenzim që ne kanë bërë, do më thënë me një kran, disa pak mjetë, edhe një ekip që ne kanë dhënë me vete, të bëjmë 3 ose 4 vazhdime të sërisë Kukumi, një që të kompenzojmë. Po, ne kemi nëshkru pas lukte prapë një kontratë ose marrë veshë me televizion që të shfaqë gjithë filmat e Kosova filmit dhe gjithë filmat që jenë prodhunë Kosovë, në të rrëshme një kompenzim, po që të rrëshme të s'ka pas nga dreshmi të paguin, në të rrëshme edhe ne, si përgjës drejtëri Kosova filmit, nuk e kemi ndjehuar të shfaqën filmat pa kompenzim. Ka pas edhe këtë shpëdërimi se tek tuk, vitet 2000 e tut janë shfaq disa filma të Kosova filmit të nivel publik pa leje, dhe më thënë pa kompenzim. Në televizionet tjera private janë shfaqën me kompenzim, pjesërisht ose një kompenzim, ta që më gati simbolik, sepse nuk është e kompenzimi që mund të flitit për te, por nuk ka pas në një interesim, se unë gjatë kësaj kohë, sa kam qenë drejtore, sa kemi për përpje këtë prodhen filme, këmë bërë disa oferta, televizion publik, se këto televizion tjera kanë vështërsi financiare, së ndështë të s'kanë gabishmëri, u nuk është bërë pak ose fare pak, edhe është gabishmë sepse para luftës si e përmendë, televizioni i Kosovës, së televizioni Prishtinës, i ka prodhuar gati gjysmën e filme artistik, po pas të Kosova filme e kanë ndihmuar ose i ka bërë në 35 mm dhe i ka shfaqur në festivalin ndërkombëtar, do më thonë teki, era dhe lisi, pastaj 3 vjet ka përcjen mori cili pati fatkesi nuk është shfaqë sepse skenaristi u arrestua dhe u bërgos vitin 81, edhe disa filmat tjerë që janë shfaqë dhe në televizion, sëri televizive, një produksion i tërë televizionet Prishtinës është bërë në ko,
pas luftës nuk di që nuk është bërë asnjë film, as dokumentar, as artistik, as imitator i shkurt, është shumë e hatgjithshme, sepse pas luftës ka pas mjet të më shumë, ka pas mundësi sepse ka pas fonde ndërkombëtare gati të pakufishme, në teknologjinë teknikë edhe në mjet të kesh ose materiale, po nuk ka pas ndonjë gatishmëri, madje pas luftës ata se kanë pranu asë një regjisor profesionist në televizion, sa e di unë, para luftës gjithë ose pjesa më madhe regjisorët tonë që kanë mbaru në Beograd, Zagreb, Ljubljana, se në qëki kanë punu në televizion, kanë për filma shkurtër ose kryesorë kanë punu atje pas luftës, sa ka më informacion, asat nuk ka asë një regjisor profesionist, në më thonë, televizion publik edhe asë filma artistik, është nuk e kuptoj, sepse ata si pas, në sensë unë ka marrë pjesë atër kër është dhe me lu kjo se obligimit që ka marrë televizion publik, obligim kanë pas 50% programit të bëjnë vetë, dhe më dhëmë program original. Edhe atë munges të originalitit pas e kompenzojnë me sëri turke, me sëri triviali që s'kanë do një vlerë, e nuk e kompenzojnë me film artistik, ose shfaqin shpallin disa konkurse, po nuk e di, a është bërë ndonjë dram televiziv, ndonjë film artistik, ose ndonjë film dokumentar, ndërka fatkesisht është një situatë krejt ndryshe, kur ka mësi shumë atë mëdhaja, sepse edhe avancimet teknologjike janë shumë atë mëdhaja, falni, sepse tash mund të bëjmë edhe me kamera tjerë, jo edhe me kamera 35mm, që është shtrejt, dhe e nga të e me levis nga dalë, po nuk ka pas ndonjë interesim, nuk ka sëtë. Për televizion të private, po është nuk e di pse nuk e bëjnë, sepse ti e di që për shkak të televizionit franceze, s'ka film artistik që nuk e ka siglin e Canal Plus, ose kanale tjera televizionit franceze, ose të kanalet gjermane, do më dhe zdo film artistik që prodhohet në Gjermani dhe në Francë, pjesën më të madhe është subvencionuar, ose financuar nga televizionit, atë është shfaqjen e televizionit, dhe ka s'ne nuk e di që ka, pas filmit kukume që ka sigme televizionit Kosovës, asë një film tjetër artistik nuk e ka këtë sigel, nuk ka finansim, nuk ka mbështetje, e kanë mundësi, nuk e di pse. Ata mendojnë që duhet prodhojnë vetëm program politik, debatet ndryshme, natën dhe ditën, po duhet të azbusin shpirtin pak edhe shikuesve, sepse shikuesit donë edhe pak artë, donë filma, e kjo është arsye pse njerëz i kthejnë Netflixit, e shojnë natën dhe ditën, se tikun nga debatet televizive, se të shojnë vlerë artistike, ose kanalet ndryshme ku ka vetën filma. Unë, për shumë, personalisht, e shumë vetën filma artistik, kur nuk shumë debatet televizive, asë programet politike, sepse dëshoj të shkëputën nga kjo monotoninje të spërdishme, ose nga kjo agresiteti politikës, e është një mirë, që, ose kur shfasin filma ka ndodhë pas orës 24, po kur shfasin filma, pjesë e ma madhe e njerëzit zakonshëm, në të ko bëjnë gjumë. Do ata duhet të shfasin për parë ka sim termini i mirë prej 8 deri në 10 ose eventualisht prej 9 deri në 11 që kanë mund të shohin pjesë e mama sepse filmin shohin shumica një të shkuzi. Nuk e di pse nuk ja servirin tash një mundësi të tillë që ta shohin filmin prej orës 8. Po prej orës 8 fillojnë debatet politike e nuk përfundojnë deri pas mesnatë e kjo është arsyeja që pastaj as ata nuk kanë nevojë për program artistik sepse nuk e thot askush. Kuvendi Kosovë se financon edhe pastaj ata sipas inercion që ja dikton kuvendi Kosovës ose kosta politike, do të është atë ndërmarrje me filma, do duhet dikush që të thotë që duhet ta prodhoni film artistik original, duhet ta mbështesni edhe duhet ta shfasni film artistik original që kurë gjithë bota. Do të gjitha televizionet publike edhe private në perëndim shfasin film artistik edhe shumë film artistik gjatë ditës, po dhe prodhojnë. Valtona, do të më inkuadru? Po, isha i kuadru, kemi ardhë në fund, besoj që shumë qka u përmend deri me tash, u tha, a kam bejt diçka tjetër kështu që kështu dash në fund për fund? On, pak, puna tash, kjo vit ka qenë pak vit ma i ronë, ma i mundem shumë, se nuk ka pas mundësi me u gjiru gati asë një film, janë krejt një film i shkurtër, një film i metrazhit gjatë që janë gjiru si vjetë, dhe pak e vështirë që vitit të arshme nështëta ka me pas ma pak. Po të shojmë nështëta kompenzohemi në vitin 2021, ku këthejmi normalitetit, mirë po kjo situatë ka qenë pak ma e vështirë,
ka qenë kjo jo vetëm për ne, kuptohet, për gjithë botën, mirë po nuk ka qenë shumë e vështirë për shikusin, sepse shikusi mendoj që ka qenë, ka pa filma shumë më shumë sësa në vitin e kaluar, boomi më i madhë normal ka qenë të Netflixi, Amazoni dhe gjitha këto platformat online, pra filmi është pa shumë, po është një trend, një gjithë tjetër që është një trend në rritje, janë serit televizive, edhe shumë fonde evropiane, të vendeve përëndimore, kanë fillu me mbështet edhe serit televizive, dhe më thonë, them kështu ma shumë si serit filmike, mos të keçkuptohëm kur flasim me serit televizive, nuk e kem fjallën për sitcomat apo këto komedit që kryesisht i has në televizionet e Kosovës, po flasim për të llojit Game of Thrones apo seri tjera të cilat mbështeten gjithashtu nga fondet publike, të vendeve kryesisht të Evropës perëndimore, po jo një trend i rritjes edhe shpresoj që kjo mbështetje ka me fillu edhe në vendet e Ballkanit, për cilin edhe ne synojmë që në vitet e ardhme sa po të krijojmë një infrastrukturë më të mirë ligjore të mbështesim edhe serit filmike, sepse gjithashtu ajo është një e ardhmë tjetër në këtë fush të kinematografisë. Unë jam gjithashtu një adhurues i serive filmike dhe vazhdimisht shoh seri fantastike që kanë tema historike etj., mirë po janë absolutisht kanë efekt edukativ të imase. Për shembull, nëse tash jam duke përcjell The Crown, edhe nuk di ku kisha mujt me mësu më shumë për mbretërinë angleze se sa në këtë seri. Pra, ka një efekt shumë të mirë edukativ dhe krijon një huri të mëdha për kultura të ndryshme. Kështu që në këtë mënyrë, përveç filmit, besoj që në të ardhmen Kosova do tjetë e gatshme të bashkë prodhoj, apo të prodhoj edhe seri filmike për tregën ndërkombëtarë. Netflixi çdo ditë më shumë po ofrohet me vende të ndryshme, sepse vende të ndryshme evropiane kanë kriju legjislaturë që obligojnë Netflixin që të prodhojë edhe për vendet e tyre, apo një shumë të madhe nga të hyrat që e krijojnë në atë vend, për shembull në Francë, dikur rreth 25% të hyrave në Francë është i detyruar që t'i kthej në investime në industrinë e filmit në Francë, pra të prodhoj për industrinë e filmit në Francë, të prodhoj për publikun francez, do më thonë content francez, gjithashtu Gjermania ka kriju infrastrukturë të tillë, Holanda, etj., besoj që edhe Kosova, pavarësisht që është vend i vogël, bashkë me Shqipërinë dhe me vendet e rajonit, do të ketë mundësi që bashkërisht të punoj në drejtim që të krijoj seri filmike apo filma në mënyrë që jo vetëm rajoni mirë, po platformat që shush janë Netflix t'jen edhe për filmat të tanë. Po, faleminderit Arben, gani, diçka për... Po, e thëmë ditre fjallat terapikesh për këtë temë, dhe më do t'ishtë e mirë që ne të bëjmë përpjekje, të inkuadrojmë Netflixin si një platformë mjaft demokratike që jep mundësi të tjerë të thonë fjalën e vet ose të prezantojnë historinë e vet kaluarën. Domethënë, po do të ishte një ekip, i mirë, i përgatitur me profesionet të ndryshme, që ta plasoj për shembull qoftë antikën që kemi mjaft interesante për Dardaninë, qoftë mesjetën kohën e Skënderbeut të luftrave në atë kohë në Evropë. Po edhe periudhën e pas vitit ose vitit 98-99 që do të thuhen në një mënyrë të veçantë me disa vazhdime sepse është shumë interesante të prezentohet ose të plasohet në Netflix, që një platformë botërore që shikohet si në Australi, si në Kosovë me shumë interesim, domethënë edhe që do të duhet na njohin më shumë sepse përmes filmit dhe serive televizionale na njohin më së miri. Po pajtohem edhe unë nga një Arben.
Ju falenderoj jashtëzakonisht shumë. Shpresoj që kjo kohë e përqendrueme ka me kalu një ditë, e ajo ditë me qenë shumë shpejt. Përndryshe, shihemi në diskutime tjera, shihemi në pej, e diskutojmë kështu. I japim shpirt diskutimit dhe më shumë. Faleminderit edhe për juve shumë për këtë mundësi. Faleminderit gjithë mirë. Shihemi. Faleminderit.